ju së milioni shqiptar në Itali që duan të vinë në Shqipëri, po janë dhe 20.000 italian që jetojnë dhe punojnë në Shqipëri që duan të shkojnë në Itali. Dhe prandaj për ne s'bëhet fjalë për ardhin e një anije të re, po bëhet fjalë për hapjen e një kapitulli të ri, të shumë kërkuar me mundim në këtë periudhë të parë të qeverisë sonë, për shkak se qysh momentin e parë kemi qenë të vetëdijshëm se pasagjerëve që duan të përdorin rrugën detare për të shkuar dhe për të ardhur në Europë përmes Italisë, nuk mundet dot t'ju ofrohet niveli, standardet dhe shërbimi mizerabël që është degraduar në vite dhe që ju është imponuar si e vetmja mundësi në vitet e fundit. Dhe ardhja kësaj kompanie, jo vetëm që sjell një standard të ri për kë udhëton me këtë kompani, po sjell një shtys shumë të fortë për rritjen e cilësisë shërbimit edhe nga konkurentët ekzistues apo të tjerët që do duan të vinë